A shqetësoni ku merrni shumë njoftime në Androidin tuaj dhe ju do thoni në fakt që është shumë e thjeshtë për t'i bllokuar. Mjafton të bëni për shembull telefonin Do Not Disturb ose edhe të bllokoni të gjithë njoftimet për çdo aplikacion. Mirpo, ndonjëherë ne duam që të marrim disa njoftime specifike, sepse nëse i bllokojmë të gjitha, atëherë mund të humbasim edhe njoftimet të cilat janë shumë të rëndësishme. Por nëse nuk e din, nëse ti shkon tani tek një aplikacion i caktuar dhe e mban pak shtypur, më pas klikon tek ikona e info, po të shkosh tek Notification, dhe më pas të klikosh tek Notification Category, këtu do të gjesh një listë të plotë për çdo aplikacion, se për cilat njoftime specifike ti dëshiron dhe për cilat nuk dëshiron të marrësh njoftime. Pra e zëm, nëse hym në aplikacionin Facebook, tu mund të marrim njoftime vetëm për follow, për text, dhe ndoshta për likes jo, ose për komentet jo, apo për eventet të tjera të cilat ne njoftohemi në Facebook. Në këtë mënyrë, ju mund të merrni njoftime vetëm për gjërat e cilat janë realisht të rëndësishme.